Përshëndetje. Në lëndën e gjuhës shqipe sot do të marrim dy tema, do të flasim për ndajfoljen dhe parafjalën. Do të flasim për parafjalën, ndajfoljen si pjesë të fjalisë, si kohë, vend, mënyrë dhe sasi në cilën ato mund të përdoren. Do të flasim për ndajfoljet e vendit, të kohës, të mënyrës dhe të sasisë. Rikujtimin do ta marrim mbi atë çka kemi mësuar vit pas viti lidhur me këto ndajfolje dhe pyetjet respektive për ndajfoljet e vendit do të ishte ku, për ndajfoljen e kohës do të ishte kur, për ndajfoljen e mënyrës do të ishte si dhe për ndajfoljen e sasisë do të ishte sa. Njihemi në pjesën poshtë të tabelës për secilën nga këto ndajfolje dhe pyetjet respektive. Për shembull, në grupin e ndajfoljeve të sasisë bëjnë pjesë ndajfoljet shumë, pak, tepër, mjaft. Në ndajfoljet e mënyrës bëjnë pjesë qartë, bukur, mirë, shkurt, thjesht, egërsisht, butësisht. Në ndajfoljet e kohës bëjnë pjesë ndajfoljet e dhëna në tabelë. Me një herë, dje, sot, sonte, vjet, dikur, gjithmonë, si dhe në ndajfoljet e vendit ne do të gjenim ku pranë, ku afër, ku largë, ku majtas, djathtas, ku do nga do, lartë, poshtë, e kështu me radhë. Pra, ajo që ka duhet të mbajmë mend mirë është llojet e ndajfoljeve dhe pyetjet respektive për secilën ndajfolja. Ju është dhënë një tekst i dhënë dhe si kërkesë në këtë tekst do të ishte dallon ndajfoljet dhe thuaj llojin e tyre. Pra tek jepet teksti do ta lexojmë atë së bashku dhe do të gjejmë hap pas hapi ndajfoljet e dhëna në të. Kur po biseduja me arkeologun, më erdhi pranë një djalë sykaltër. Arkeologu më njohu më një herë me të. Ky është Albi, është shumë i dhënë pas historisë së qytetit. Mban edhe një ditar. Aty ka shkruar qartë dhe bukur çdo gjë që lidhet me lashtësinë. E mbani mend. Pyetjet për gjetjet e ndajfoljeve respektive, qoftë të kohës, qoftë të vendit, qoftë të mënyrës dhe të sasisë, ishin kur, ku, si, sa. Dhe tek janë këto pyetje dhe ne do ta bëjmë analizimin e këtij teksti do të kishim kur po biseduja me arkeologun më erdhi pranë një djalë sykaltër. Si mendoni? Ku erdhi? Ku më erdhi? Më erdhi pranë. Çfarë bëri? Shkruan si shkruan djali? Shkruan qartë, tregon mënyrë. Marrim tjetrën. Lidhur me çdo hap të veprimtarisë dhe lidhur me çdo pyetje, ne do të kishim dhe do të rikujtonim që mbaj mend, thuhet, ndajfolja plotëson kuptimin e foljes dhe zakonisht qëndron pas saj, mbi emri qëndron pas emrit, që cilëson, pra çfarë do të vëmë re? Ku do t'i gjejmë ne ndajfoljet? Ndajfoljet do t'i gjejmë gjithmonë pas foljeve, sepse çfarë bën? Plotëson kuptimin e foljes, pra në qoftë se ne do të mërnim, kur po bisedoja me arkeologun, më erdhi pran një djalë sykaltër. Erdhi pran, ku më erdhi pran? Erdhi është folja, gjëbëri erdhi, ku erdhi pran? Marim pra analizën e fjalis duke patur parasysh zgjedhjen e kryefjalës, më pas të foljes dhe duke ditur faktin që ndaj folja plotëson kuptimin e foljes, të gjitha fjalët që vinë mbas foljeve nuk janë gjë tjetër veç se ndaj folje. Ajo çka nuk duhet të ngatrojmë është që mbi emri qëndon pas emrit, kur përdoret për cilësinë e tij. Pra në këtë rast ne kemi aty shkruan qartë dhe bukur çdo gjë që lidhet me lashtësinë. Ç'bën? Shkruan, ku shkruan, si shkruan? Shkruan qartë, këtë donim të gjenim, pra mënyrën se si shkruan, dhe ne do të kishim ndaj foljet e dhëna pranë, dhe në qose vini re është mbas foljes erdhi, njohu me njëherë, si njohu me njëherë dhe njohu është folje, me njëherë është ndaj folje, është shumë, sa, shumë, ç'bën, është, pra Albi është, dhe ja tek e kemi Albi, është shumë i dhënë pas historisë së qytetit. Shumë në këtë rast, sa është ndaj folje sërisht, marrim fjalin e fundit dhe do të kishim qartë dhe bukur, si, qartë, si bukur, të gjitha këto janë ndaj folje, dhe tek janë ndaj folje respektivisht në tabel ju është thënë. Ndaj foljet e vendit është ku pranë,
dhe atë ke kemi ma erdi prana, ndaj folje kohë është kur ma erdi, ma erdi me një herë dhe atë ke kemi në fjali arkeologu më njohu me një herë, njohu është folje dhe me një herë është ndaj folje kohë që gjej me pyetje në kur, marrin ndaj foljet e mënyrës dhe ndaj foljet e mënyrës në këtë test kësti janë plot 2, si qartë dhe si bukur. Qartë dhe bukur janë dy ndaj folje që tregojnë mënyrën se si djali shkruan të dhonat e tij mbi procesin dhe historikun e lashtësisë, siç kemi edhe ndaj foljen e sasisë sa shumë është shumë i dhënë pas historisë së qytetit sa shumë. Marrim në rastin e dytë. Dallo mbi emrat dhe ndaj foljet. Ju janë dhënë disa fjalë, të dhona në çifta dhe ne na duhet nuk na duhet gjë tjetër vetëm se të shohim se cilat prej tyre shprehen si mbi emra dhe cilat si ndaj folje. Kjo pjesa me të kuq që e dhënë në ekran nuk është gjë tjetër vetëm se ajo që do të na ndihmojë në specifikimin dhe gjetjen sa më sakt të pozicionimit të ndaj foljeve dhe mos ngatrimin e tyre me mbi emrat. Ndaj foljet zakonisht qëndrojnë pas foljes dhe plotësojnë kuptimin e saj. Pra nëse fjala është folje, kemi pa tjetër një ndaj folje, por nëse fjala para është emër, atëherë nuk kemi një ndaj folje, por kemi një mbi emër i cili jep cilësinë e emrit që shoqëron. Për shembull, kemi fjalët liqen i thellë, z i bukur, lum i gjatë, marr frymë thellë, këndon bukur, foli gjatë, pem e lartë, eci e shpejt, rrotull oborit, ngjitem lartë, eci shpejt, mos rri rrotull. Kujdes, dishni pak me kujdes. Pema e lartë, ngjitem lartë. Fjala pema është emër. Pra, e lartë në këtë rast, tek tregon cilësinë e emrit. Është ndaj folje apo mbi emër? Jam e bindur që të tërë do të thoni sërish së bashku, është mbi emër. Po tek thuhet ngjitem lartë, unë ngjitem lartë, ç'bëj, ngjitem është veprim dhe tek kemi një folje që tregon veprim. Ne nuk kemi gjë tjetër vetë se në këtë rast fjala lart është ndaj folje. Marrim dy llojet e fjalëve liqen i thellë, marr frymë thellë. Liqen është emër, i thellë në këtë rast është cilësia që tregon se si është liqeni, pra është një mbi emër. Por tek themi marr frymë thellë, marr, bëj veprim, morra frymë dhe tek marr frymë thellë do të thotë që në këtë rast e kemi një ndaj folje. Ndaj foljet qëndrojnë pas foljeve, kurse mbi emrat qëndrojnë pas emrave. Pra këndon bukur dhe në këtë rast bukur nuk është gjë tjetër veç se ndaj folje, kurse zëri bukur është një cilësi që tregon se si është zëri, pra emri përpara tij. Janë dhënë të tëra. Janë dhënë të tëra tabelat dhe nuk do doja gjë tjetër veç se ju të fokusoheshit që me të kuqe të tëra fjalët nuk bëjnë gjë tjetër veç se janë ndaj folje. Pra kam ngjitem lart, sepse jemi ngjitem dhe ngjitem është folje dhe lart që pozicionohet pas foljes. Eci shpejt dhe tek thuhet eci, eci është folje, tregon veprim dhe tek thuhet shpejt tregon mënyrën se si na ecim. Mos rri rrotull, si ku rrotull. Në këtë rast do është sërish ndaj folje. Marrim. Këndon bukur, foli gjatë, të gjitha në këto raste nuk janë gjë tjetër veç se ndaj folje. Pra, ajo çka nuk do doja të harronit është. Ndaj folja plotëson kuptimin e foljes dhe zakonisht qëndron pas saj, kurse mbi emri plotëson dhe tregon cilësit e emrit të cilit ai ka përpara. Do të kishe me kujdes dhe njëherë leximin e kërkesës për qënë sa më të saktë në të kuptuarin e saj. Nën vizon ndaj foljet e shkruara gabim, shkruaj si duhet ato dhe nuk kemi bërë gjë tjetër veç se kemi nënvizuar ndaj foljet e shkruara gabim, me të kuqe dhe ato janë largë, thjesht, drejt, poshtë, gjatë, pranë, butë, kur, ngushtë. Ndjekem. Si duhen ato shkruar sakt dhe cilat janë fjalët e sakta, ne do të kishim të gjithë së bashku. Shkruhet largë, shkruhet poshtë, shkruhet butë, shkruhet thjesht,
shkruhet gjatë, shkruhet ngushtë, shkruhet pranë, shkruhet drejtë, dhe ja tek jemi, dhe kemi shkruhet kurrë. Ndjekim me kujdes. Në shkrimin e saktë ndaj foljeve të gjithë gabojmë. Gabojmë të gjithë duke patur parasysh mënyrën se si ato përdore në fjali dhe në drejtë shkrimin e tyre. Tek shikoni me kujdes tabelën, në rastet e dhëna, fjalët me të shkruara me të zëjza dhe ato me të gjelbra janë fjalët e shkruar sakt. Pra do të shkruanit largë apo largë? Largë. Poshtë apo poshtë? Jo, do të shkruanit poshtë. Kur apo kurë? E shkruar sakt është kurë. Drejt apo drejtë? Në një farë mënyrë më ndiqni me kujdes. Bëni kujdes në mënyrën e shkrimit të ndaj foljeve dhe në përdorimin e tyre në fjali. Do të bëjmë marrjen tani të parafjalës dhe mënyrën se si do t'i përdorim parafjalët në tekstet e dhëna. Ju është dhënë një tekst në cilën janë vendosur parafjalë dhe gjitha parafjalët janë të bëra dhe të nënvizuara me ngjyrë të gjelbër. Një peshkatar kthehej i trishtuar nga peshkimi. Nuk ish zënë asgjë. Syri i zuri një tjetër peshkatar me një shport me plot pesht. E pyeti tër shpres. Ej, ku i zure tër këta pesht? Tjetri ju përgjigj. Atje poshtë. Pran, atje lisit. Vërtet? Pas ke gjetur vend të mirë, pse s'thua, mirë. Atje ndodhet një dyqan për shitjen e peshkut. Shikoni sa humoristik është teksti, ku peshkatari që ishtë lodhur për të zënë peshk në bregun e ditit apo të lumit pran banesës, pran vëndit ku jetonte, u po kthehe nga peshkimi pasgjë. Dhe pa dikë tjetër që kishte çantën plotë, shportën plotë me peshk dhe i thotë që pas ke zënë shumë peshk, ku i gjete? Po në të vërtetë zotria i dytë nuk e kishte zënë peshkun, po kishte shkuar të blinte në dyqanin e radhës në lagjen në cilin ai banonte. Do të kishin në kujdes dhe do të shikonin që të gjitha fjalët me të gjelbra, ato të dhëna janë nga, me, pran, por janë të vendosura para një emri, para fjale, para një për emri, dhe çfarë janë këto? Vetë këto fjalë janë para fjalë, janë para këtyre, pra para kujt qëndron para fjala, para për emrit, para numërorit dhe para një emri. Pra para fjalët e dhona nuk janë gjë tjetër vetë se fjalët me të gjelbër në tekstin që sa po punuam. Parafjalët mund të jenë fjalë që nuk ndryshojnë gjatë përdorimit në fjali. Dhe tek ato nuk ndryshojnë në gjatë përdorimit në fjali, ato që ndrojnë gjithmonë para një emri. Dhe do të kishim me motrëm pranë shtëpisë në kinema, para një përemri dhe do të kishim me atë, nga ata, pas tyre, para një numërori dhe do të kishim nga 10, me 2, prej 7, dhe në fund fare do të kishim para një ndaj folje. Para një ndaj folje ku ne para fjalo do të ishin nga dhe ndaj folje afër me paket të tjerë. Pra kujdes, para fjalet janë fjalë që nuk ndryshojnë gjatë përdorimit në fjali dhe ato që ndrojnë para një ndaj folje, para një numërori, para një përemri dhe para një emri. Po të marrim këtë rastin do të kemi nga 10. 10 është numërori, kurse para fjala është nga. Para një ndaj folje, nga është para fjala, kurse afër është ndaj folja. Para përemrit, me atë, atë është përemri, kurse me është kush. Para fjala, dhe nëse do të kishim para emrit, para fjala do të ishte me motrën, me është para fjala dhe motrën është emri. Pra këto janë rastet ku qëndrojnë të gjitha para fjalet në pozicionimet e tyre në fjalit e gjuhës shqipe dhe fjalet e gjuhës shqipe. Para fjalet nuk ndryshojnë gjatë përdorimit të tyre në fjali, disa para fjal kanë forma të njëjta dhe disa me disa ndaj folje, pra ndodhë që mund të ngatrohen me ndaj foljet. Ato mund të dalohen ndërmjet tyre nga vendi që zënë në fjali. Si duhet a kuptojmë këtë gjë? Para fjalët,
kujdes, qëndrojnë për para një emri, për emri, numëruri dhe ndaj foljeje. Ato nuk mund të ndërojnë vend në fjalit. Pra para fjalet janë fjalet që nuk ndryshojnë vend në fjalit. Qëndrojnë gjithmonë për para fjalve që ato përcaktojnë që kanë, si që është emri, për emri dhe numërori. Do të ndjeki me kujdes rastet e fjalëve të cilat mund të jenë në një fjali ndaj folje dhe në fjalin tjetër para fjalë. Marrin fjalin, mos më rri afër. Në këtë rast afër është ndaj folje, por tek e bëjmë para fjalat e vendosim për para një emri, ne do të kishim afër shkollës ishin mbledhur djem dhe vajza. Tek është ndaj folje, ju e dini shumë mirë që ajo që ndronë për para foljes dhe rri është folje dhe afër në këtë rast është rast i dhamin ndaj foljes. Marrin fjalin e dytë, ajo që ka do të marrim është për para në modelin e ndaj foljes dhe për para tek që ndronë për para një emri dhe përdore si para fjalë dhe kemi papritur ajo më doli për para, doli është folje dhe për para në këtë rast është ndaj folje. Kurse në fjalinë e dhënë në rastin e dytë ne do të kishim për para palatit kishte shumë njerëz. Në këtë rast për para është për para emrit palatit dhe nuk është gjë tjetër veç se para fjalë. Marim rastin tjetër që na bën dallimin e të njëjtës fjalë kur ajo është ndaj folje dhe kur ajo sillet në fjali si para fjalë. Dhe do të kishim Nora erdhi rrotull për pak minuta. Rrotull është pas foljes erdhi dhe është ndaj folje, kurse në fjalinë dhënë rrotull shtëpisë kishte lëvizje. Rrotull është përpara emrit shtëpisë dhe në këtë rast është para fjalë. Marrin fjalën e fundit do të jetë ajo gjatë. Gjatë e përdorur si ndaj folje dhe gjatë e përdorur si para fjalë. Tek themi që është ndaj folje, besoj se deri më tani jeni të qartë, ndaj folja që ndron pas foljes dhe në fjalin kemi ajo priti gjatë, zhbëri priti dhe mënyra se si ajo priti ishte gjatë, pra nuk është gjë tjetër veç se gjatë në rastin e dhënë, është e përdorur në mënyrën e ndaj foljes. Marrim rastin e fundit. Dhe në këtë rast gjatë është e përdorur në modelin e para fjalës, parë si që ndronë për para emrit natës, gjatë natës rashi papushim. Në këtë slajd unë bërë gjë tjetër, veç se ju tregova dhe ju shpreha dallimet ndërmjet përdorimit të fjalëve të të njëjtës fjalë, qoftë në pozicionin e ndaj foljes dhe qoftë në pozicionin e para fjalës. Do të kisha dhe do të kërkoja. Në qëndrim do doja që ju të mbani të mend. Para fjalët qëndrojnë vetëm për para një emri, për emri numërori dhe ndaj folje. Ato nuk mund të ndryshojnë pozicionin e tyre në fjali. Detyrë shtëpie. Detyrë shtëpie kërkoj nga ju që të shikoni emrat dhe para fjalët, do doja të shoqëronit se cilit emër me para fjalën që jepet dhe me to të ndërtonit fjali. Nëse nuk i mbani mend, fjalët e dhëna nga unë të cilat në emra janë teatr, fush, ferm, figurë, dhe sport dhe para fjalët janë nga, mbi, ne, afër dhe në por, mund të gjeni emra dhe para fjalë me cilat mund të kryoni fjali dhe jeni të lirë në menaxhimin e tyre. Faleminderit. Faleminderit për gjithçka dhe ju uroj të gjithëve një ditë të mbarë në vazhdim.